Përshëndetje të dashur miq, Amazana. Transporti i sivjetshëm i Festës së Pranverës në Kinë filloi më 26 janar dhe duhet të përfundojë më 5 mars. Me një kohëzgjatje gjithsej prej 40 ditësh. Parashikohet që trafiku i udhëtarëve i aviacionit të civil gjatë Festës së Pranverës do arrijë në 10 milionë, me një mesatare prej 2 milionë udhëtarësh në ditë. Dhe me një rritje prej 9.8% e 24.9%, krahasuar përgatësisht me Festë e Pranverës në vitin 2019 dhe në vitin e kaluar, duke arritur rekord me nivelin e lartë të vizitave të afërmit dhe lëvizje e studentëve, punëtorëve dhe turistëve. Pëllitet që mesatarja ditore e furtulimeve të kalëntuar për të gjithë aviacionit civil gjatë festës të arrijë në 16.500, që në thelbë është e njëtë me vitin 2019 dhe me një rritje prej 24% në krahasim me vitin e kaluar. Përsa i përket tregut të blendshëm fluksi i përgjithshëm i udhëtarëve të aviacionit civil, por kohë me fillimi e pushimeve shkollore, kësimi në shtëpi dhe në punë, udhëtimet e të tjera. Falat zgjatjes së pushimeve të Festës së Pranverës këtë vit, krahasuar me vitet e mëparshme, vizitat e të afërmit kombinohet me udhëtimet, që do të bëhet në mënyrë popullore udhëtimi këtë vit. Nga kënaqëshëllimi i tregut ndërkombëtar, tregu i udhëtimeve dalë se pritet të formojë një stinë kulumore afat shkurt gjatë Festës së Pranverës dhe numri i frutulimeve ndërkombëtare në disa ditë të veçanta para dhe pas Festës së Pranverës do të ketë një kulum të vogël. Administrata e aviacionit civil e Kinës u ka kërkuar të gjitha kompanive ajrore që të rrisin investimet sa u përket kapaciteteve në linjat ndërkombëtare, veçanërisht në linjat me vende të fuqinje, duke u mbështetur në kërkesë e tregut dhe në bazë të garantimit të sigurisë operacionale, si edhe të përshpejtojnë rifilimin e furtulimeve ndërkombëtare. Po ashtu ato inkurajohen edhe të funksionojnë në mënyrë aktive për të siguruar ofertë e kapaciteteve për Hong Kongu e Makon gjatë periudës së udhëtimeve për festën. Raportohet se aktualisht kompani të ndryshme ajrore kanë propozuar të organizojnë më shumë se 2500 furtulime të reja ndërkombëtare të planifikuar gjatë periudës së fluksit të udhëtimeve gjatë Festës së Pranverës. Shumica e të cilave janë planifikuar të kryhen para dhe pas festës. Në vitin 2024, tregueset kryesor si Vëllimi i përgjithshëm i transportit, Vëllimi i transportit të udhëtarëve dhe Vëllimi i transportit të marrëve dhe postës në të gjithë industrinë e aviacionit civil. Pëllitet të tej kalojnë në nivele të para epidemisë në dërësi. Norma e rritjes së numrit të udhëtarëve pëllitet të arrijë vlera dy shifrore në kohëzim me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar.